Takimet e presidentit rus Vladimir Putin me krerë të lartë shtetesh sapo vijnë dhe po intensifikohen kohët e fundit. Benjamin Netanyahu, kryeministri izraelit, u takua me presidentin rus për të diskutuar mbi sigurinë e kufirit veri lindor me Sirin, se si mund të parandalojnë përplasjen aksidentale mes forcave izraelite dhe atyre ruse, të cilat suportojnë regjimin e Bashar al-Assadit. Vizita e Netanyahut në Moskë flet edhe për një tjetër shqetësim të Izraelit, atë se furnizimet e Rusisë me armë do të përfundojnë në duart e grupit militant të Hezbollahut, i cili dhe ai lufton për të mbajtur anën e Asadit, por në të njëjtën kohë ka në shënjestër Izraelin. Mendova se ishte shumë e rëndësishme për të ardhur këtu, si një mënyrë që më lejon të bëj të qartë qëndrimin ton, dhe gjithashtu të sigurohem se nuk do të ketë keq kuptim në mes të forcave izraelite dhe atyre ruse. Netanyahu ishte i shoqëruar nga shefi i mbrojtjes dhe nga kreu i inteligjencës ushtarake, prania e të cilit sipas analistëve izraelit dhe mediave vendase, theksoi seriozitetin e diskutimeve. Në një përpjekje për të qetësuar Izraelin, Putin i tha Netanyahut se frika e tij për një agresion të mundshëm në kufi me Sirin ishte e pabazë. Çdo veprim i Rusisë në këtë rajon ka qenë gjithmonë shumë i përgjegjshëm. Ne jemi të vetëdijshëm për artilerinë, e cila mund të përdoret kundër Izraelit dhe ne e dënojmë atë. Ashtu sikurse edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe Izraeli kërkon që të shmangë përleshjet aksidentale ushtarake me Rusinë në hapësirën ajrore siriane. Takimi u zhvillua mes pretendimeve se Rusia është duke krijuar forcat e saj ushtarake në një bazë ajrore në Latakia, pranë bregut sirian, me mjete moderne të blinduara, artilleri të rënda si edhe me avion ushtarak.